Në kuadër të vitit të Skënderbeut, shkolla nëntëvjeçare Myredim Bashalli në fshatin Lind çeli siparin e aktiviteteve që do të mbahen në këtë vit të shpallur nga qeveria si viti i Gjergj Kastriotit. Nën kujdesin edhe të mësuesve të historisë Nerti Leka, nxënësit e kësaj shkolle kishin përgatitur një aktivitet artistiko-kulturor me këngë, valle, dramatizime patriotike e të tjerë. Një hyrje mjaft e gjetur e aktivitetit ishte ardhja e Skënderbeut, e cila ishte improvisuar me mjaft mjeshtëri nga nxënësit, të cilët ishin pjesë e aktivitetit. Duke qenë një vit i shpallur nga qeveria si viti i Skënderbeut, shkolla jonë, unë si mësues historisë bashkë me nxënësit, menduam një projekt mbashkëllor, kur kulminacioni ose pika më kryesore që jemi këtë aktivitetin që bëm sot, ku përmante këngë, valle, poezi, ku ishin kryesisht ishin patriotike ose kushtuar pra Skënderbeut. Pati dhe qene, kur, si që ndorë dhe juve, disa punime me dorë që të bërë nga nxënësit, punime artistike, veshje, punime që ka përdorur me dorë në atë periudhë Skënderbeu, ku të gjithë puna ishte e nxënësve dhe e bashkëpunim me stafin e mësuesve. Po. Është një vit i gjatë përpara, mund të ketë mbase aktivitete të tjera në këtë kuadër që zhvilloni? Po, sepse neve e kemi shtyp po thotë në të gjithë vitin këtë projekt, ky që si pika kryesore e nisjes dhe kulminimit, por ka aktivitete më tepër për këtë vit për Skënderbeun. Aktivitetet në këtë shkollë do të vijojnë përgjatë gjithë vitit dhe do të kenë karakter patriotik, nisur dhe nga fakti se 2018 është cilësuar si viti i Skënderbeut.